La pizza, pizza, la pasta, macaroni, spaghetti, bolognese. Yo, presidente, si puede mirar de tenis, video era por gaming. Mirar de si puede tenis lo era, que quien ama lo es, que chuvat, cooking simulator. Onde lo es si puede vieter, que es un post, dormen, si un coma por, que me lo es cot lo es, me otro gucci, donde todo juve, se far lo es, onde, que si en todo el po, cot boy me gatim, me ushim, edhe me kuzhin normal, dihet kja edhe kompost ndërmen me lujt ma herët këtë lujen, se është e vjetër, nuk është shumë mirë po, më me thonë nuk ka dollë tash ati, edhe s'kom pas ko me lujt, adi se i kom pas dhe lujnë atjera në listë, kështë që i ka rrenja dhe kësaj, onë shqipe një lojë shumë e mirë, që kena dhe bëjmë e gatu, mirë po shqipe kjo është për me kry misione, për shemëll, adi kështu mirë po na shqipe nuk mujna ashtu, se është një lojë shumë e gjatë, kështë që shqipe përshkojna, mirë pregatit që shenë të e pon titull, shpageti. Apo makarona, shpageta. Qasi diçka që kotë bëjmë me brumë, kam ja përgatit. Vesh pak se senziviti janë të fluturu, po të me dal jashtë të kronit, senziviti. Që jetoj po Shqipe na që tu kena me gatu, oke, okay, ketu shima ti posna. O, tranguj, domate, peperoni, jalapenos, lemon, atë mërë se kam dërmend kitë tash mjë o thonë emrin se plët poska, okej. Okay. Që tu Shqipe kena me gatu, ura është 12, okej. Okay. Da me thonë, qa me janis Shqipe mas parim. O, këshu në frizin që apos në mrena. A, pa, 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 biftek, jo, pork, koka, pork shoulder, koka, shpatolla e dërkucit, e thiut. Kjo është sausage, salqiqe, kjo chicken breast, gjoks pulle, o, gjoks pulle, yes. O, të bon steak, kjo është biftek, po biftek me këc. Nese, s'na, s'kena me bo me asin njerë kur gjon, qa kena me, oke, okay, qëtoj pas na thikat. Qëtu, qonë kja. Qonë kjo sen mëre. Shqipe për me bon shpageta, mëh, unë e pjaka dhe një, o e morëm një kësi. E morëm një big pot, një fërtiret modhe, edhe e vendosëm, qëtu. No problem e je. Po t'ja i bëdol, up, nale, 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 mësë argjohuj, se për na vjen tani, sa kryt për na vjen aja, që kena këtu poshtë, kur gjo, ha, nice. Vesh pak, unë duhet këto me mush maspari me ujë, po ku jem su mërë ta ollanti kështu, ku jem su ta ollanti, e qëto ku ka ujë nëzet, këtë nga i ftot, unë kështë i qitojt nëzet. Merë, edhe mbushe. Sa duhet me mush mërë, sa mililiter? Një liter, shqipe. Qëfar një liter me mushe ku? Shqipe kena mush me uj. Adi, ta, nga dhe që për thamë, ju nashta gatunin të shpia, nashta ju gatun mami, tezja, spodi motra, mirë po. Mu, edhe mu, unë gatun të shpis, mirë po. Ta olon të shumicën e kozë vetë gatun. Që në Shqipe qysh do të me gatun. Mas pori e vendosim këtë fërtirë në molla, po të qam i thonë kësoj e qëtu, edhe i qesëm kryp, a? Vaj, jo, a? Po, kështë e po di unë në kuzhin, nese, ku anë krypa? Ok, shtoj pas na smoked pepper, allspice powder, marjoram. Ku është më krypa apo on çka salt? Salt, krypa. E krypa. Sa mi qit mërë? Do të mi qit kogja shumë me. Kështo, do të mi qit kogja shumë shipe kryp. Do të mi qit 250 gram. Tani këto e vendosëm që to, krypën mos përna duhet. Muni shqip edhe 255, nuk kam problem. Ok, të këshirë mi tash, edhe vaj duhet mi qitë, vaj. Vaj, kjo është butter, është avocado oil. Ok, shqip e shumica njerëzve e përdojnë avocado, vaj, avocados. Shumica e përdojnë vaj u liri. Kështë që vaj u liri është vaj maj mirë. Që për, e përdojnë shdo kuzhinjera apo shdo shef. Shqip e... Valla nuk jam unë ndaj far kuzhinieri, se nashta mendeni se për një me. Ai garem të bamo, që shkon pa televizor apo. Okej, okay, qesëm pak vaj uliri. Është pak komra e shenja që s'po kallzon poshtë. Ah, okej. Okay. E qesëm shipe 30 liter. Kësi marrë 30. Jo, nalu. Sa i kena qit? Jo, i kena qit, do të halom i qit shipe. Ndash më bo ma e shish me shpageta, adi? A, do të me ullë këtë senën. Okej. Qa u bo më reverdh kja kështë? A, ja pas ku në kajtë në unën. Shpak, le këto qëtë.
që më gjithë këtë vajzë e lirë, ja ku më qitë, sa që ujë e ka morë në gjyre në verdhë. Qa du të me qitë? Ok, shpageta du të me qitë. E, qita shpageta? Shpak, pene edhe fusili, kartofel. Shpageta s'pos, ka vesh makarona. Shipe, kërka i ndjes, ha? Apo bojna makarona? Ok, edhe i qisë me qitë. I qisë me shipe, sa gram, sa dëni. Unë për veti shipe ho shumë, kështu që pjafus. Ma shumë s'po qëtë mo që. S'po qëtë zare. Po thot ja ke kajtë non. Shipe, tash po më bo makaronat ma të bukra, i qisëm edhe pak kep të reja. Jo më rajkore po qëfar kep të reja. Këtu i posna këtu gjethët. Apo McDonald's apo që si. S'po di mërë burën e nuk jam shumë. Nuk jau di emrat. Bazilike që të senet. Parsley leaves fresh. Që si duhet mi qit pak o burë, nuk e di qa është bazilik, ha? Edhe duhet mi a qit që aty, dy copa. Ndash për mu bon, ma i shish për aty, tani për mu knoq, familjart, për me thonë, shumë bukre ke bon, ajo me qajta ta. Kushon të anës, kushon për jasht, kushon për jasht. O helikopteri, e cëmëronë nëse në kam punë kuzhin këtu. Okej, okay. Edhe shipe jalshojna, kësaj, jalshojna nësa grod. Në 220 o bob, full, që. Ja ka njës me vlu që. O farë bu dolli ja mune. Po mas pari më ruka dosh me vlu uj. Me mor një vol. Tani mja qit. Shnosh shipe. Okej okay. Në ndërko që kjo është duke u bon. Pret a peqet edhe sa është u bon apo. Që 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 shpojt sa e shenja shipe. Dhe me thonë sa i vyn. Sa ko i vyn. Okej okay. Ndërko që ajo është duke u bon. Na shipe e mormi një gjoks pulle. A? A? A otë makaronat me peshk që i fa bodal. Jo, e morëm shqipe një gjoks pulle. Edhe vendosme që tu te grilli. Edhe jalqoj na full. Tane që tu e kena për me preja. Ku jem pjotat. Aha, okej okay. Pjotat duhet që të pjotën e modhe se... Nu në na nu në qatë të ndo më këtu. Okej okay. Okej okay, mu djek pulla. Nu në që tu duhet me dirë ndo këtë. OOOOOOO OOOOOO NO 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 A qaj kum bon. Që ma qaj kum bon. Pull. Pulla. E kum derdh ujn maj qër. E kum derdh ujn. Po nash dhe ujn unë ashtu shtu kum dash mja derdh ujn. A u pjek pulla. Okej okay. Qan të bon me këtë. Oooo oh, se kum nal ploqen. Oop. Okej okay. Shipe, ashtu kështu në kum pos ndërmen mja derdhë ujn, adi? Amo se kum pos ndërmen me derdhë në tokë, po që tu? Amo ka fshit. Okej, okay, shipe, mos banzini për të modhe. Kryesore, që ku jenë këta makaronat, okej okay. Pulla ko ka të bon. Ta ma shipe, une një pjot tjetër që qa jenë të mu thuj pjot atë mërë. Okej okay. Ta vendosme që të. Ti ma shpageta, makaronat, se pithëm shpageta. Ti vendosme edhe këta që të. Ua, jo, pse po ma thesh pjotën, që të. Ashtu? Pula, onë shtu, okej okay. Në ndërkohë shipe që pula onë shduke u pjek. Apo duke u skuq. Na e prejmë një domate. E prejmë që të. E marrë mi thikën. Edhe e prejmë sa ma hol, adi? Se sa ma hol, as ma lezet. Kështu që që as për pret mërmo. Prej në shipe sa ma ullë, se unë s'po mui mja gëdit. Oke, okay, që kash, bol, oke, okay, shumë bukur, shumë bukur. Ta shë e marim i këtë senën. Edhe që shto edhe i qismi. Që aty, shumë bukur, shipe, muni me marrë edhe djath. Në që se kini qef, muni me marrë edhe djath. Unë për veti e përqe djothin, amon pas ka loj loj djothna. Jo, ta mërëmi që tonë, që djothin. Se kom qef shipe edhe djathun, e. Për ju që nashta nuk e preferëni. Ta ullon të jelon shumë e shneqme. Shumë e shendeqme. Edhe më nani edhe këton sa ma ull me prej. Sa ma ull që sa shumë. Okej okay. Okej, okay, bol shipe se shumë e kom prej. Unë zdashta që kaq. E mërëmi këtë djothin që kam bet. Edhe vendosme. A mujna me vendos që aty ku kon. Jua, oke, okay, e vendosmi ne që tu pastaj do mirë nga dhe me djath. A ka pulla dhe alo, edhe sa ka? Pullave që pas ka bomëre. A? A, shumë e nëzit, po thët s'mun është me kop me dorë.
Qe, po qka na ka dhon zoti këtë senen? Qa më rëzi? E po s'ku ndjek. Më ka fshit oj Shqipe. Më ka fshit si s'ku mdash me djek. As me dorë s'pa muj me kap. Okej, Shqipe, në ndërko që u bo djathi, e morin pak djathi, ne vendos me qëtë. Edhe kjo djathi shkrinjët pak. A shkrinjët? Futë që atë. Po pres me disa shkrinjët djathi. Tani, në ndërko që djathi është duke u shkrinjë, na e morimi një... Një... Qëto, brokoli. Edhe brokoli të shumë të shishme. Edhe e prejme edhe brokoli në prejna pak. Qashtu? Qashtu? Pak e prejme, jo shumë. Qështu, e marrëmi qatë djathën që u shkrinjë se përna zharritat se edhe vendosëmi dhe me thonë pjatë. Dhe me thonë shqipetash i marrëmi këta makaronat edhe, piderdhi ma në fund. Piderdhi ma në fund. Qështu. Edhe. Ush pak mëre. O, zët, që shumë të gatu, okej, okay, këta janë shqipe enët pala, që duhet mi vendosë që tuat, për me ditë, që ma qka na u bon puna. Oj, shqipe, këtë pullën duhet me kap, me pirun, ose me diçka, përse di, ku janë ata, a? Shqipe tash që ta që i prejem, këta djathnat edhe kreti morëm, edhe i qesmi, edhe këta i qesmi qëto, adi? I qesmi edhe këta qëto. Yo baby. Oh, mshile frizin se poftohet se na me gjyshja. Okej. Okay. Shqipetash edhe një farë sosi me bon. Sos domatesh. Barbecue sauce. Sos barbecue shqipon, kjo është djex, edhe është shumë i shishëm. Kështu që këto duhet me bon ftyrë. Një fortere do të më marr. Fortere ku ka fort? Çe fortere janë? Duhet me skuq. Edhe me çit. Çfarë po çet marr? Duhet me çil. Na lumër se qita këtë, okej. Okay. Na lumër mu? Qa ka mërë këtë qantë? Mish pak, ku shkaj mërë sose? Në që se s'keni barbecue sauce, mundi me marë mundi me marë ketchup me majonez. Jo, më refar majonez ik. Mundi me marë një qëfar sosa mërë me marë, mërë s'ma shpetë se ku qajmë të bon. Okej, asparagagus. Asparagagus, a janë asparagagus qëta, jo. Asparagus, që që ka në emrin këta mërë, asparagus. Asparagus, paragus. Edhe shqipe, e prejmë, shumë ollë e prejmë, a. Qo, s'po prit të të mërë? Okej, s'po prit të të ma shumë. Beshej se në shmirë shqipe, morëm këto, qështu, edhe e qesmi, dhe me thonë, e qesmi qëtu. Qështu, Pos, na mo, soy sauce, po, edhe soy sauce bën me qitë për ju që nuk e dini. Bol, që ashtu, që, është sauce mërë kjoj, po kjoj vaj mërë koka. Pësh pak, po, vaj shqipe du të me qitë edhe këtë qatë pak vajt. Një unë e me qemë të bëmëre, që bëmëre mërë. Po, shqipe i qesë mi edhe këtë qatë pak, edhe është mirë këtë qatë me qitë. Opa, okej, okay. Qa që qitë një këqap, prit një pak diri sa skuqët këqapi. Po këqapi janë shti kuqë mërgatë, okej, okay. E marmi shqipë, një tranguj telefontit, a jo, eggplant më koko, thash se elefant përshkruen eggplant, okej, okay. Muni shqipë me marë gjithashtu edhe një qip. Po, muni edhe një qip me marë, unë për veti shumë i përfraj qipët, edhe mi prejat, o, sënë kja të mdjek, edhe, unë është një sas shumë i mirë shqipë që kjoj. Mos me nëni që e kam vesh me që kaq, jo. A u bo mëre kjo sose se po... Ko është sose mëre? Vesh pak, ko është mërë sose? Ko është mërë sose? A u ka tërë, u ka zhduka? Mas e akum shumë mëre shumë, mas e akum shumë këtë... A o pulla, gjinojt e shkreta. Ta marrëmi pak qatë këqapin. Se edhe makaronat edhe me këqap shkajnë. Ati ka shumë shqiptare edhe me këqap. Une për viti me... Une e ha... Qas po qetë mo bre?
Nuk e di pse spiqet. Nuk e shipe, nuk ka të qitë më këqap, se di pse. Nuk ka rëgju. Liquids, që tu du të me pos. Avocado, oil, balsamic, vinegar, sauce, barbecue sauce. Na tha edhe një sauce tjetër, po duka me pagu. Okej, okay. Barbecue sauce, shipe. E marë, e mirë një barbecue sauce. Edhe i qitëni. Vetëm pak i qitëni. A bën me ditë ku përshkën sosi o burë. Që aton ku ka të mushduk mu sosi, ha. Okej, okay, që shpëshirë shipe sosi. Nuk po shkoj kanë pjatë, se ku me di pse, edhe që pa ti vendos një qështu. Edhe, shipe kjo është pjatë. I marrë mi senët, i vendos me qështu, se nuk në shën njeri, nuk në shën njeri që në kanë rënë tokë. Nuk një arsha, që shto? Oh, makaronat. Okej, okay, qa. Qa shipe. Yes, i kum kry shipe makaronat. Qa? E kini shipe një 4 makarona, 4 fjet makaronës, edhe një shporgagus. Shporgus, shporkakus, shporgus, shpargele. Oh, vesh edhe pak, pas në arru edhe diçka, më falni shipe. Pas në arru edhe diçka? Po, edhe që si shipe. Pak gjethe, t'kallit, po më nej, gjethe që në shumë t'mira. Qa? Që kje shipe është, pjata jeme që une kum pregatit për ju. Shpresoj shipët e mija t'ju pëlqen, qësë ju ka pëlqy shipët që këtë gatimi jemi, bënë e like qëtë video, komentanja ju ka pëlqy, se shumë mirë e kompon. Edhe shipët e mija, dhe vitën rrasë, o një përshëndes të gjithëve, falem dhe ju shumë që e një këshu qëtë video në dhe që do masarë në shipët me bënë e like, qësë shipët për këni qëtë me përgatit nëj hamburger, nëj pizza, nëj sen, komentani këtë që përgini qëtë me po halo video të kësaj lojes unë e patetit që kom i bo për ju. David Donero, shqipe, Allah ju rujt, jëtash pasër i fat, lumë të ishën të gjithmon. Miru pafshim edhe dëshihemi shumë shpejt në video të rrashevi. Bye bye.